Një gjykatë italiane në Grosseto ka dhënë dënimet e para ndaj përgjegjësve për mbytjen e anijes Costa Concordia, ku janarin e vitit të kaluar humbën jetën 32 persona. 5 persona, mes të cilëve timonieri, drejtori i hotelit të kroçerës, dy oficerë të marinës dhe kreu i kompanisë së kroçerës italiane, u shpallën fajtor. Ata u dënuan me nga një vit e gjysmë që ishte në shkimi më i ulët, deri në 2 vjet e 10 muaj. Të gjithë këta persona u shpallën fajtor për akuzën e vrasjes së shumëfisht dhe të neglizhencës. Pala akuzuese i cilësoi qesharake këto vendime, pasi personat në fjalë janë shpallur fajtor për vrasjen e njerëzve. Ndërkohë vendimi ndaj kapitenit të anijes Francesco Schettino është shtyr për në shtator. Ai rrezikon një dënim deri në 20 vjet burg nëse shpallet fajtor. Kroçera me turist Costa Concordia u përplas me shkëmbinj dhe u mbyt në brigjet e ishullit të Xhilios në veri të Italisë më 13 janar 2012. Nga tragjedia ja vdiqën 32 njerëz, trupat e dy prej të cilëve ende nuk janë gjetur. Qindra të tjerë mbetën të plagosur nga incidenti tragjik.